Hajt, kësaj radhe po ta bëj videon pa ma kërkuar ti. Të të ka pa përgatitur. Me që po thoje sa bukur, sa bukur gota dhe je kombinuar. Ah, bravo, kështu të do mama. E pra, Jo me të lutem të bësh video. Thash për ditëlindje thash të bëhem Emil. Do është Emila? Ah, do. Nuk e do veshin time sot që unë e kam. Jo, kjo video është për të thënë njerëzve që unë kam ditëlindjen sot, se është për ty. Ah, e po mirë pra, dhe 100 vjeç, lulja ime. Paçi. Paçi. E jo, ma. Me që të ngeli mendja që s'të bëra videon e veshjes, se bëjmë një bashkim videoja. Po më mirë. Na, Ua, po patjetër. na të të ndihmoj unë. Na se të morën edhe mësy se m'je bëhe mirë, shife. Ja, çau një herë. Patjetër, ja. Ja. Ja, dil këte një herë. E, i pam, i pam. Shtris, rrezë dielli. E mbaruam tani? S'kemi kërkesa, okej.